Letër nënës, vargje të shkruar nga poeti Aslan Miftari. E dashur nën, ka ditë që dua të shkruaj. Loti më rrjedh e nuk shoh me sy. Dhe dora më dridhet nga malli nën. Hum në kujtime si humbrin vetmi. Kur mendoj që ti zgjuar dhe natën ri, e as një pik gjumi në sy nuk vë. As mua gjumi s'më merr nën. Mendja më ik e fillikat më lë. Në përëndra dua të udhtoj nën, si që udhtojnë bjeshkëve zanat e malit. Si kur një qas të vijet të prek balin, të shuanim e thanim lotët e mallit. E rënd jeta rrugëve të botës nën, jetim ndihesh, si njeriu pa njeri. Në vendlindje dhe errësirën e largon drithanën, përveç se atje, askund s'gjen rehati. Malli të djeg e nuk shuhet nën, dhe përpërrejnë të gurët e strallit. Kur kujtoj fëmirinë e këngën e bilbilve, lotin them ta bashkoj me qyqet e malit. E dashur nën, e di që fillikat kam lanë, di brengën dhe lotin që fsheh ndërsy. Ndjej se vetmuar dhe rrugës ecën nën, e di se vetmuar s'të rrihet as në shtëpi. Mallkuar qoft kur beti nën, i zi për her i kanë thënë. Të ndarë për së gjalli mbetëm, na mori liri e na shkretoi vatan. Këtu dhe ëndrat nuk janë të qeta, s'tjen lumturi, as s'të qesh buza. Kur zgjohesh e hap syt se ku je nën, ndihesh si eshkës kur si del shpuza. Ndaj të jap fjalën e besës nën, shpejt do të vi në tokë të bekuar. Lotin ti mos e fshe kur të vi, zbraze mbi shpirtin tim të përvëluar.